mirë se vini në Zoom. Mirë brëma, mirë brëma. A, Fiori, dita e mirë, dita e mirë. Pa, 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 u knaqe, shef parlament gjithë kohë, u knaqe, u apo si surlodhe me si surlodhe. Shef parlament, që kushti ku shef rigjin të beautifulli. Po pse mo jarë këti në kamë, pse mos të shokë, Fiori? Knaqe, me knaqe. E pe si idole në kra bashët, s'pa pa të të vetët, e mbronin aty, kur donin ti... Ata, zemra. Do ma thua gjithmonë këtë. Gjithmonë do të atë. Atëherë, shoku Fiori, më lërë më se jam e nxjerrë, e pesë i dolën në krah ata të vetët. Stampistat e vet. Nuk e ka stampist, janë deputetët, janë deputetët. Deputetët janë, unë e duken ende këtë fjalë o zot. Mua më duken shishi, shoku Fiori ishin të gjithë beqar, shoku Fiori. Deputetët e bashkës beqar, beqar. Shi, se po ti ishe beqar aty më. Ha, këtë temë më duket në fytyrë si beqar mua, se ti po ishte i martuar shoku Fiori. E kishte marr gruaja, nuk ngrihej për bashën këtë kënë. Nuk ngrihej për bashën thua. Prandaj e shikë parlamentin ti moj, se do të shohësh çunat beqar të bashës. Jo, më thon të drejtën nuk bash parlamentin. Ka shumë të interesojnë beqarat e bashës, mëj. Jo, më interesojnë beqarat edhe të bashës, të Berishës, të Ramës, të gjithme. Mjafton të jesh beqarë, mëse i njeri i pastër. Se këta që jasë martuar, asë njeri së shti pastër, shoku Fiori. Do zotit të del fati, Rozi, në parlament, se... Mendoj një stampis që të më ruaj që fatë. Reatojme të gjithë, me reatojme të gjithë. Shoku Fiori, ku po më angisje lafë në ha? Ta angisje lafë në që nuk po shikoja parlament, me. Por që po shikoja pra ti parlament pas ke parja? Facebookun? E njështë të Facebookut. Sali Berishës? Bravo! Ha, moj! Ha, shoku Fiori, nga që e do ti, edhe mua se që ka hypur një dashuri për Zotin Berisha. Po, për të dashurësh, me për të dashurësh. E, jam, ja, shie që ka ndodhur, shie. Ka humur gjumin si Macbethi. Macbethi vrau gjumin. Gjumin e pafajshëm. Së shpeti në të atin komtar. Edhe Shakespeare në parlament, Rozi. E, ke filluar dhe ti e bërë fan se Berishës. Por, Basha është lideri. Dhe, si që the dhe vetë, rrëdhë bashës unë blodhën të gjithë. Tak, mos janë dëpris një fjallën bashës e të ngrinën beqarët, fap të kapin! E disi me dukë sot, mojë. Si të dukë? Si komisar Katani, që lufton të mafjan italiane. Komisar, komisar, komisar Katani. Ndiqe, mojë, ndiqe. Gjonja dhe zotri që në ndiqni për mes Facebookut. Gërin mafiozët, grupin e strukturuar kriminal. Agron Gjafaj dhe Fatmir Gjafaj janë të dy bashkë kokat e një prej familjeve mafioze shqiptare. Komisare, komisare, komisare Katani, shtuke, shtuke, maveni italiane. Ministri i brendshëm, koka e një prej familjeve mafioze, nuk ka ligjë. Nuk ka polici, nuk ka drejtësi. Ose është nuk ka mafjen italiane, mos më kanëqi në komisar Katani. O qeveria mafioze e Tiranës, o Shqipëria, të dyja bashkë, nuk mund të zgjasin dhe nuk do të zgjasin më. Komisar, komisar, komisar Katani, shtuke, shtuke, mafjen italiane. Fatmir Gjafaj, duhet të dite nga kjo sallë me pranga në duar. Ose është nuk ka mafjen italiane, mos më kanëqi në komisar Katani. A, i mirë shumë shoku Fiori, i mirë shumë dy metra, Basha, Basha, i mirë shumë. Basha është i martuar, Rozi, është i martuar, por e dëgjove çfarë tha Basha, apo vetëm e pe kështu si kallop? Ç'më duhet mua me se këta gjithë për drogë flasin edhe pastaj pendohen, unë se pi drogën. Mua më intereson vetëm kështu si kallop, pastaj për çfarë flasin? Pendohen, e po tani... E ke vënë re, po që ke të drejti, moj, që të gjithë, po njeriu edhe gabon, moj. Gabon me gabon. Po edhe kthesën e bën me vones, moj. E bën dhe kthesën me vones. Po tani njeriu nuk do e kaloj jetën gjithmonë me gabime të këtë shkuarës, apo jo? Jo, se ka një moment ku njeriu gabon, pastaj ka një moment ku njeriu reflekton, bën kthesë dhe pastaj jeton si të gjithë të tjerët, moj. Më dukesh në njerë gjithë nën, moj, si nën. Si gjithë të tjerët, pse ti nuk e gabuar në rinin tënde. Më sumer me mua, shumë fjore dhe gabime të një. Po, edhe unë kam gabuar, moj, edhe unë kam gabuar. Vetëm stilin andryshon. Rininda si të gabojnë të gjithë me të njëjtën mënyrë, dhe pastaj edhe kthesën e bëjnë të gjithë. Me të njëjtën mënyrë. Me të njëjtën mënyrë, por edhe ndjesën e kërkojnë të gjithë me të njëjtën mënyrë. Vetëm pak stili ndryshon, tha shoku Fiori. Kush gabon,
Po, mëson. Nuk mëson, Rozi, po ndiqe, moj ndiqe. Elvis Roshi ka ndruar emrin. Elvisi, apo Elvin, si e këti, se ti s'dije sa emra këti. Sepse ka qënë, sepse është përzën nga Italia. Në Itali, mi s'ka fushkuan, edhe prindri, i elmova. Në rastin konkret, unë pa e parë, nuk i besoja, nuk i besoja. Ne nuk kemi personat dënuar nga gjykata në garë. U gabova, u gabova. Kam bërë një gabim pa dashje, por është gabim dhe e pranoj që kam gabuar. U gabova, u gabova. Me zi po pres zbatimin e ligjit që i qoni letër lurit i thonë, po kësë i shpëtojmë. Kur nuk ka menduar dhe nuk mendojmë që jemi të pagabushëm? Kjo është një çështje e zhvilluar në Itali. Në Itali, mi s'ka fushkuar. Historia e Tim Vllaj e lidhur me një ngjarje të vitit 2002, kur ai ishte një 25 vjeçari gjendur në vendin e gabuar. U gabuar, u gabuar. Dhe në shoqërinë e njerëzve të gabuar, nuk e implikon as dije, dhe as sot qeverin ku mbi pjesë. Malkuar që, që u kame, një patin ti. Ministri Brëndshëm foli, dhe në fakt nuk tha as gjëtre. U gabuar, u gabua. Ah, ja Mirella, sot ku do, pas ka bërë sot një gabim. Si puna jote, Shoku Fiori, gaboj të gjithë. Edhe ti gabove me mua, për më kërkove falje dhe unë ta falja. Po, sigurisht, më, sigurisht. Shtu të fe... O, Rozi, mos të merimi fare me këto gjëra se... Gabimet vogla. Ne, tani... Në parlament nuk shkohet vetëm për të bërë batuta, moj. Në parlament shkohet dhe për të bërë ndonjë lek pun. O, Rozi, të të bëj një pyetje, por dua një përgjigje shumë të sinqert. Je futur ndonjëherë me mik në punë ti? Në çfarë pune, se varet? Je futur apo jo? Jo, mua gjithmonë ma kam futur dhe më kanë hequr nga puna. Sepse po të njihe ndonjë deputet të zonës tënde. A deputet i zonës, po. Edhe mund të ishte reatuar dhe mund të ishte sistemuar, Rozi. Jo, Shoku Fiori, jam të njoh ty më reatove ti mua, zgjua njëri tjetër unë. Ja, Domenika shkoi dhe pyeti sot deputetët. Deputetët kishin hall kokë, shkon dhe i bezdisat e Domenika. Ndiqen, ndiqen. Më ka keni reatuar këto kohë ju. Keni futur ndonjë me mik në punë nga zona elektorale? Mi në opozitë, që punë? Kur ishit? Unë në kam mandatin e parë deputetit. E quaj gjën më të keqe që i ka rënë këti vendi, është militantizmi dhe fanatizmi politik, sidomos kur ka pushtuar administratë. Nuk është gjë e mirë. Dhe nuk mund të futemi kështu në Europë. Duhet profesionalizëm. Keni futur ndonjë në punë me mik nga zona elektorale juaja? Absolutisht, jo. Jo, si. Po çan poste që quhen politike, po patjetër. Ke futur me mik ndonjë nga zona elektorale juaja në punë? Asnjë. Jo. Kjo histori i përket të kaluarës. Po 30% e merrime politike ka bërë Rama? Këto s'kan lidhje me këtë qeverisje. Nuk kanë. Ku jeni ju? Në Shqipëri apo në vend tjetër? Mik, nuk e di çfarë do të thuash, të interesohesh për njerëzit, do thotë po hyn mik. Unë absolutisht kam bashkëshorin tim pa punë, s'kam këtë funksion një me mikun punë. Po 30% e merrimeve i bën Rama? Nuk kam lidhje fare me këto lloj marrëveshjesh, jam jashtë. Asnjë. Asnjëri më tim, asnjë me mik. Asnjëherë. Më thuaj vërtetën, ke futur ndonjë me mik nga zona elektorale në fund? Asnjë. Absolutisht jo. Unë gjithat vërtet e kam. Ironike. Qeveria, qeveria punson. Kur ishim në qeveria punson. Homoj! No, se ne parla në meno. Me mik! Pse të shko mëndja njerë? Pse i ka të mëndin djallë zore? Që do t'i pyës është deputetot? Po deputetot janë njerëzit më të pastër në këtë botë. Janë, nuk e di pse ka qëlluar kështu. Nuk e di se si i shket këmba do njerë dhe bëhen pisë.
Rozi, le ti lëm me një anë deputetës se përndoj një edhe mund të ke ndërhyrë moj. Tani, do të shkem në publicitet. Dua të jap edhe një mesazh tjetër, mos nguroni të telefononi dhe të dërgoni mesazhe në numrin e BUM për çdo shqetësim tuaj. Numri i redaksisë së emisionit BUM është 06196000002. E përsërisim edhe njerë, 06196000002. 50 dhe një dysh. Publicitet. Dëshirë të bëhesh printi. Nuk e merë përsi përse shumë punë e vështirë. Alti, ke dëshirë të bëhesh printi? Paska. Ja, Alti ka dëshirë të bëhesh. E dipse i pyet Ademt, a kanë dëshirë. Do shkojmë në lushnje. Sepse sot do të ndjekim shqetësimin e një babai që prej vitesh nuk shef fëmijën e ti. Haki Seferi, pasi është bërë divorci, është përcaktuar madje që fëmijën e vetëm, djalin e tyre, ta mbante e shoqja. Ta mbante, po, sigurisht gjykata ka vendosur që ta mbante e shoqja, por Hakiu kishte të drejtë ta takonte një herë në javë, në fundjavë, gjithashtu ta mbante një muaj gjatë verës. Gjykata kishte përcaktuar dhe një detyrim ushqimor për të birin prej 50.000 lekësh të vjetra. Çfarë ka ndodhur? E shoqja, ish bashkëshortja e Hakiut, e ka nxjerrë jashtë kufive të Shqipërisë pa prokurën e Hakiut, djalin e tyre të vetëm. Si, ka nxjerr. Dhe pas kaq vitesh, Hakiu përballet me përmbarimin, i cili i thotë se duhet të paguaj detyrimin prej 7 milion lekësh të vjetër, detyrimin ushqimor që nuk e ka dhënë asnjëherë për të birin. Kemi mësuar drejt qytetit të Lushnjës, pranmeje është zoti Haki Seferi, i cili është drejtuar emisionit BUM për të sjellë shqetësimin e tij. Më shmohuar e drejta e ushtrimit prindëror, ish bashkëshortja ime ka marrë fëmijën, ka ikur jashtë shtetit pa deklaratën time notariale. Jam drejtuar të gjitha institucionet shtetërore, që nga prokuroria, përmbarimi, gjykata, nuk kam gjetur zgjidhje. Në prill të vitit 2017 më vjen një urdhë ekzekutimi vullnetar ku drejt një vlere monetare 7 milion lek. I drejtohem zyrës përmbarimore Lushnje. Jam dakord të paguaj detyrimet e mia prindërore. Ku ndodhet ky fëmijë? Se unë kam bërë gjithë kërkesa në zyrë të ujë, në prokurori, në gjykatë, nuk kam gjetur zgjidhje. Jeton ky fëmijë? Ku ishte ky fëmijë që unë duhet paguaj këto lek? Juve ju kërkohet që të bëni një pagesë, por nga ana tjetër nuk ju jepet mundësia që takoni fëmijën. Po, javën e parë të çdo muaj dhe javën e tretë çdo muaj nga shtuna ora 10 deri të dielën ora 10 ishte drejta ime dhe muaj ku rrik për pushimet fëmijët i kaloi bashkë me mua. Po në lidhje me këtë pjesën e takimeve, çfarë përgjigje ju jepet? Asnjë përgjigje, ka ikur jashtë shtetit, nuk e dim, nuk mund ta gjejmë dot. Kërkoj nga ana e emisionit tuaj që të vihet në lëvizje policia, gjykata, përmbarimi, gjitha institucionet e shtetit që ai fëmijë bëhet i mundur të takohet me mua. Detyrimet do i paguaj unë. Hakiu duhet ta kishte bërë pagesën e detyrimit, sepse ka një detyrim ndaj të birit. Duhet ta kishte bërë dhe mos të kishte shkuar puna derisa të përballej me përmbarimin e Lushnjës. Por ama, Hakiu nuk e takon të birin prej vitesh, sepse ka dalë pa prokurën e tij jashtë kufive të Shqipërisë. Ky është një problem tjetër. Ne shkuam në përmbarimin e Lushnjës. Sjeni, zonja Luiza. Po. Unë jam Dominika, gazetare nga Ora News. Hakiu është drejtuar emisionit BUM në Ora News.
Në lidhje me problematikë përse përket pensionit ushqimor të fëmijës. Okej, okay. Në qoftë se doni ndonjë gjë, ne nuk kemi të autorizuar, shkojmë në drejtorinë e përmbarimit, ai merr dosjet dhe ju sqarojmë. Të ndaj dy përmbaruesve të sipërcituar, ku është dhe emri juaj, drejtoria përgjithshme e përmbarimit ka nisur procedim disiplinor pas konstatimit të kryes nga anëtarët e veprimeve përmbarimore në kundërshtim me ligjin. Po, edhe Cili është komenti juaj për këtë? Çfarë pas ankesës së zotit Seferi është bërë gjithë kjo? Çfarë është? Ja që kam pas ka marrë disiplinë. Në qoftë se do të ekzekutohet një vendim, Të lutem, Një vendim që ka ose një zgjidhje marrëse. Çfarë jeni? Jan pesë kërkesa, pse duhet të ekzekutohet vetëm një dhe jo të katërta? Të lutem. Kjo është e gjitha që vjen këtu. Po, normal, edhe un po ta shpjegoj. Këtë gjë shko, mua më thrasin të drejtorisë dhe jap shpjegimin atje. Po unë kam marrë deri këtu pse duhet të thrasin drejtorisë. Dakor, të lutem. Tani mundesh? Ju jeni përgjithë të vjani të lutem. Të lutem, mundemi? Mundemi të vazhdojmë ne? Edhe unë të kërkoj një përgjigje për zotrin. Okej, të lutem tani, po ta them. Shqipo ta them. Të lutem vazhdojmë. Zotria do të bëj pagesën, por nga natyra do të dohet të ta arkoj fëmijën. Si ja mundsoni nuk të gjë. Atëherë nëse ai duhet të sjellë e ka marrë ai, duhet të sjellë vendimin, duhet të sjellë urdhën e ekzekutimit, duhet të paguaj taksën përmbarimore, duhet të bëj kërkesë, të gjitha këto i ka bërë ai. Në ndarjes, i ka mungesë dokumentacione. Atëherë si ka mungesë do pra faturën, si ka marrë faturën? Po erdhi ai dhe nuk ja dha shumë, duhet patjetër me bumin që t'ua japin. Ju lutem, pastaj kur do të ekzekutoj është një vendim. Si do ja siguroni zotërisë që takoj dhe fëmijën? Sepse do takoj dhe fëmijën, apo jo? Si me ndoni për këta? Zonjë, po nuk ka lidhje që të fshieni, o zonjë? Nuk lidhje të bjonde, të lutëm. Sabë, lutëm. Përmbaruesi gjyqësore Luiza Gjergjova në fakt zgjodhi rrugën e largimit të fshehjes nëpër sallat e gjyqit në të cilat ne nuk kemi drejt të futemi. Por pavarësisht kësajt, ajo nuk dha asnjë përgjigje duke i kaluar të gjitha kompetencat tek drejtoria përgjithshme e përmbarimit. Do të citoj një shkresë të drejtuar zotit Haki Seferi, një përgjigje nga Ministria e Drejtësisë dhe sekretari përgjithshëm ku thuhet se në vijim të ankesës tuaj përmes të cilës përcillni shqetësimin mbi procedurat përmbarimore të ndjekura nga ish kryetari i zyrës përmbarimore Lushnje, Marcel Himallari dhe nga përmbaruesja gjyqësore Luisa Gjergjova. Në ekzekutimin e titullit ekzekutiv me palë debitore Haki Seferi me objekt pension ushqimor ju bëjmë dije se. Ndaj dy përmbaruesve të sipërcituar, drejtoria përgjithshme e përmbarimit ka nisur procedimin disiplinor pas konstatimit të kryerjes nga natyre të veprime përmbarimore në kundërshtim me parashikimet e legjislacionit në fuqi. Mosap. Nuk e kuptoj pse duhet të fshihen këta të përmbarimit të Lushnjës. Nuk e kuptoj fare, sepse ne kërkonim një sqarim. Kërkonim ta jepte një shpjegim zonja. Po ndoshta po lëste moj me rastin e Akiut. Ndoshta po lëste, të diset kapa diset, diset. Se nuk e kuptoj fare. Të pash, të pash, po din. Nuk ka asgjë për të fshehur. Ku e diun, pse duat lëzim ta? Nuk e kuptoj fare. Por Akiu i është drejtuar prokurorisë. Zoti Haki Seferi ka bërë një kallëzim ndaj ish bashkëshortes së tij, zonjës Shkëndije, dhe ka depozituar pranë prokurisë së Lushnjës. Në konstatimin që është mbajtur dhe vendimin që është mbajtur nga prokuroria e Lushnjës, thuhet se kallëzuesi pretendon se ish bashkëshortja nuk e lejon të atakoj djalin. Edhe kur kallëzuesi gjen adresën e tij në internet, ish bashkëshortja ja prish, si edhe kur i shkon në shkollë ajo nuk e lejon të atakoj. Kallëzuesi pretendon se e kallëzuara e ka dërguar djalin jashtë shtetit me dokumenta të falsifikuara pa lejen e tij. Ai pretendon se ka përdorur deklaratë notariale për të kaluar djalin në pikat kufitare, e ndërkohë ai nuk ka lëshuar asnjë prokuror. Pasi ka marrë kallëzimin, prokuroria ka konstatuar: janë administruar në dosje hyrje dalje të shtetasit Brian Seferi, i biri i Hakis Seferit, nga territori i Republikës së Shqipërisë, nga të dhënat e sistemit TIMS rezulton se pas zgjidhjes së martesës së kallëzuesit me ish bashkëshorten Brianti ka hyrë në territorin e Republikës së Shqipërisë me datën 23/6/2010 e ka dalë me datën 24/6/2010. Nga kryerja e sistemit nuk ka të dhëna për përdorimin e ndonjë prokure për kalimin e këtij shtetasi të mitur në kufi. Më tej prokuroria ka cituar edhe një hyrje dalje tjetër të djalit të zotit Haki Seferi, ku gjithashtu pretendon se nuk ka të dhëna të përcaktuara për sa i përket një akti notarial, një deklaratë notariale të lëshuar nga jati. Por nga ana tjetër, nuk thot në asnjë moment se si është lejuar ky fëmijë të dalë jashtë kufive të Shqipërisë
pa prokurën të detyrueshme, deklarata notariale të detyrueshme të njërit prind, në të rast të zotit Haki Seferi. Dhe në këtë mënyrë, prokuria e Lushnjës ka mbyllur hetimin dhe ka dalë në konkluzione që të mos fillojë procedimin penal ndaj ish bashortes së zotit Haki Seferi. Vendimi i prokurisë së Lushnjës vazhdon mëtej. Nga faktet e pretenduara në kallëzim dhe rrethanat e ngjarjes nuk rezulton që nga shtetësia Shkëndija Seferi të jetë përdorur ndonjë deklaratë notariale e për më tepër e falsifikuar. Edhe vetë kallëzuesi nuk ka ndonjë të dhënë lidhur me këtë fakt, vetëm dyshime. Nga informacioni i ardhur nga drejtoria përgjithshme e Kufirit, si dhe kyçja e bërë nga oficeri i policisë gjyqësore në sistemin TIMS, nuk rezulton të jetë përdorur ndonjë deklaratë notariale për kalimin e shtetasit Brian Seferi në pikat kufitare. Si konkluzion, nuk rezulton të jetë përdorur ndoj dokumenti falsifikuar e përjedhoj nuk rezulton të jetë konsumuar vepra penale falsifikimit të dokumentave në përmjet përdorimit të tyre. E ndoshta kjo është e vërtet që nuk kemi falsifikim të ndoj deklarate notariale, por si ka kaluar ky fëmijë jashtë kufive të Shqipërisë? Kjo është një pyetje që duhet të merrte zgjidhje nga prokuria. Pra, pavarësisht kallëzimit të zotit Haki, prokuroria e ka pushuar çështjen sepse nuk është konstatuar që ish bashkëshortja ka përdorur ndonjë prokur ose ndonjë dokument falso për të nxjerr djalin jashtë kufive të Shqipërisë. Por ama prokuroria nuk është thelluar më tej në hetime për të kuptuar se si ka dalë ky fëmijë. Si ka dalë ky fëmijë? Çfarë mënyre është përdorur për të nxjerr këtë fëmijë jashtë kufive të Shqipërisë pa lejen? Pikërisht, fëmijë dhe nxjerrin jashtë kufive të Shqipërisë pa dokumenta ose me dokumenta falso. Jam shumë dakord që Hakiu ka detyrime financiare ndaj të birit. Dhe duhet i shlyej. Por sigurisht që edhe duhet i shlyej. Por Hakiu ka të gjitha të drejtat e botës të shoh fëmijën e tij, të takoj fëmijën e tij, siç e ka përcaktuar gjykata. Asnjë nën nuk mund t'i mohojë një prind, një babai, të drejtën për parë fëmijën e tij. Deri në moshën 18 vjeçare kur fëmia është majoren, atëherë vendos vet. Dhe nga informacionet tona jo zyrtare nga drejtoria e përmbarimit na thuhet që ne kemi të drejtë të veprojmë vetëm brenda kufive të Shqipërisë. Pra, marrim parasysh vetëm kërkesën e ish bashkëshortes për të shlyer detyrimin financiar. Vetëm për kaq, detyrime pas kërka vetëm Hakiu. Më kupton se çfarë ndodh dhe ky nuk është rasti i parë që ne transmetojmë në emisionin Boom. Kanë ardhur shumë baballar të zgënjur, shumë baballar të shqetësuar për fëmijët e tyre, sepse nënat i kanë nxjerr pa një prokur, pa një firmë nga babai jashtë kufive të Shqipërisë. Shoku Fiori mund të përdoren për dhe për trafikim. Sigurisht, kjo është në mënyrë shumë e rrezikshme, është një fenomen që duhet të ndalur, duhet bërë kontrole të erë pashershme, duhet bërë kontrole të imtësishme, duhet parë dokumentacioni me shumë kujdes, sepse Rozi ka shumë të drejtë kur thotë që kjo është një mënyrë edhe për të trafikuar fëmijët, përderisa një fëmijë mund të dalë pa prokurën e njërit prind, pa pikë problemi jashtë kufive të Shqipërisë, fare mirë edhe mund të trafikohet. Të ndjekim pak disa nga rastet që ka transmetuar vetëm gjatë këtij viti emisioni Boom në lidhje me këtë shqetësim. Baballar që nuk kanë firmosur asnjëherë një prokur që lejon largimin e fëmijëve të tyre jashtë kufive të Shqipërisë. Por që ka ndodhur? Të ndjekim pak rastet që ka transmetuar Boom. Rasti i Haki Seferit nuk është rasti vetëm i trajtuar në emisionin Boom. Për këtë arsye ne do t'ju rikujtojmë dhe raste të tjera të trajtuara me po të njëjtën problematikë. Kam drejtuar emisionin tuaj për një shkak. Kam qenë i martuar, jam ndarë dhe me nga martesa kam një vajzë. Vajzën e kam 14 vjeçë. E në fundit e kam takuar në Athinë në vitin 2008. Edhe kja ndej, edhe deri sot, nuk as flasë në telefon, as në Skype, as në gjenë, nuk kam, me një fjellë, nuk merem verë se ku e, nuk kam komunikime. Vajza kur është larguar nga Shqipëria? Në 2008-2009. Ndërko, ju je keni pajisur ish bashkëshortën tuaj me ndonjë prokur që ja lejonit vajzën të dalë jashtë kufive? Jo, nuk i kam dhënë asnjë flet. E bile edhe kur fola e në fundit me të vllan, më tha që ka ikur në Greqi. Ne jemi ndarë më 2014 dhe jemi ndarë me gjyq, ka ikur nga shtëpia, ka kërkuar për ndarje, jemi ndarë dhe më pas kemi shkuar në gjykatët dhe gjykata na ka lënë për rritje edukim djalin mua dhe rritje edukim vajzën asaj. Dhe në këtë caktuar javën e dytë të çdo muaj dhe të katërt çdo muaj për takimin e fëmijëve.
Kjo gjë ka është realizuar rreth 8-9 muaj të fillimit dhe më pas është ndërprer. Është larguar ja shtetit. Ju vetë si prind, si baba i vajzës, keni bërë ndonjë prokurë që ja lejoni largimin, daljen jashtë kufijve të Shqipërisë? Jo, asnjëherë dhe nuk kam pasur asnjëherë komunikim për kështu dhe asnjëherë nuk më ka thënë për prokurë. Për fat të keq këtë rast e mbetën pas zgjidhje, pasi askush nuk jep përgjigje dhe nuk mban përgjegjësi për këta fëmijë që dalin jashtë kufijve të shoqëruar nga njëri prind me apo pa prokurë nga prindi tjetër. Dhe fatkeqësia më e madhe mbetet për prindin që nuk arrin dot të shoh fëmijën e tij. Rozi, këto janë çështje vërtet shumë delikate. Nuk i përkasin vetëm baballarëve të këtyre fëmijëve. Çështje që na përkasin të gjithëve, sepse ne e thamë dhe pak më parë, në këtë mënyrë edhe mund të trafikohen fëmijët. Nuk fëmijë që dalin pa pikë problemi jashtë kufive të Shqipërisë, pa një prokurë. Unë nuk e kuptoj se si nuk merren masa për ta ndalur këtë fenomen. Nuk mund falsifikohet vetëm firma e babait, mendoj unë, po dhe nënës nikosi. Sigurisht, sigurisht, ndaj them. Dikush të pretendojë që fëmijë që nxjerr jashtë kufive të Shqipërisë e ka fëmin e tij, ka marrë një prokurë nga jati që nuk është i tij dhe kështu. Një fenomen që duhet ndalur një herë e përgjithmonë. Baballarët kanë të drejtë të takojnë fëmijët e tyre, ashtu siç kanë siç duhet patjetër të shlyejnë edhe detyrimet që kanë ndaj fëmijëve. Unë them ta mbyllim Rozi. Faleminderit që na ndoqët, ne do të shihemi përsëri nesër mbrëmje në orën 19:00. Aman se vdes kur bëhesh kaq serioze. Eja Rozi, ja natën e mirë. Faleminderit. Aman, aman. Papi papi, papi chulo, papi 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 venga mi. Papi chulo, papi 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 venga mi.